Si rrallë hershe, Shiliria në qendër të qytetit të Durrësit u te mbush sot nga qindra voglush, të cilët festuan festën e tyre ndërkombëtare. Në zënës të shkollave nëndvjeçare të qytetit, së bashku edhe më në zënës të disa gjimnazeve, performuan për para shokëve të tyre, prindërve, mësuesve, këngët më të bukura të momentit. Veshjet e tyre shumë gjyrëshe e kthyen sheshin qendror në sheshin më të bukur të parë ndonjëherë. Ky aktivitet i dedikuar tërësisht fëmijëve bëri të mundur që çdo voglush i ardhur në shesh të gëzoi përgjatë disa orëve dhe pse jo, të bëhej pjesë e kërcimeve apo edhe valleve të sjella nga vetë nxënësit e talentuar. Një aktivitet i realizuar fal bashkëpunimit mes Qendrës Kulturore të Fëmijëve Durrës, Bashkisë së Qytetit dhe Drejtorisë Rajonale të Arsimit. Në këtë ditë të veçantë për ta, natyrisht urimet nuk munguan. Kjo ditë është dita juaj më e bukur e vitit. Sepse e shoh në fytyrat tuaja buzëqeshjen dhe lumturinë. Qendra Kulturore e Fëmijëve të Durrës, në bashkëpunim me Bashkinë e Durrës dhe Drejtorinë e Arsimit, organizon sot festën ndërkombëtare të fëmijëve 1 qershorin, duke nisur paraditen me këtë aktivitet të shkollave të mesme dhe nëntëvjeçare, një paradë e gjithë shkollave dhe një aktivitet me këngë dhe poezi kushtuar festës së 1 qershorit. Kjo ditë plot hare e gëzim do të mbahet mend gjatë për të gjithë fëmijët, të cilët i u bashkuan këtij aktiviteti.